Adriatic Lala kërkon pezullimin e ekzekutimit të vendimit për dënimin me 2 vjet burg. Kërkesa e cila e pritet të shqyrtohet nga gjykata e posaçme, është depozituar nga avokati i ish prokurorit të përgjithshëm. Mbrojtja pretendon se ekzekutimi i vendimit me burg do të sillte pasoja të rënda për jetën e Adriatic Lallës, pasi ai vuan nga një sëmundje e pashërueshme. Kjo kërkesë vjen vetëm një ditë pasi Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar shpalli në kërkim ndërkombëtar ish prokurorin e përgjithshëm, pasi kërkimet brenda vendit rezultuan pa sukses. Dyshohet se Adriatic Lalla e la Shqipërinë përpara se apeli i posaçëm të shpallte dënimin e ish kreut të organit qendror të hetimit me 2 vjet burg.